Jo të gjithë kanë shkuar në Vatikan për të përcjellë shenjtërimin e nënës Terezë, por edhe pa shkuar atje, shumë qytetarë vendase të huaj nuk i kanë kursyer fjalët e mira për të shenjtën e re. Ky fotoreporter nga Australia thotë se para dy ditësh ka qenë në memorialin e nënës Terezë për ta falendëruar atë për të mirat që i ka dhënë njerëzimit. Teksa i shpalos fotot nga memoriali, ai flet për kohën kur ka qëndruar në Kalkuta, pikërisht në vendin ku nëna Terezë ka kaluar pjesën më të madhe të jetës së saj. This is Mother Teresa here. Ja shikoni, këto janë foto nga memoriali nën Terezës, këtu kam edhe Dalai Lamën. Sa po kuptova se ajo sot po shenjtërohet, është diçka e madhe, tani po e kujtoj edhe kohën kur kam qëndruar në Kalkut të gjitha ta fëmijë të varfër në për rrugët e qytetit. Johnny nga Irlanda thot se vjen nga një vend ku nëna Terezë është shumë e veçantë për popullin e ti. Vi nga një vend ku nëna Terezë vlerësohet lart, e veçanta e saj ka qenë përballja e saj me varfërinë e Indi. Ju jeni me fat që i përkes një kombi prej të cilit vjen edhe vetë nëna Terezë. Është regjisor nga Japonia, a i thot se është shumë i emocionuar që sot kur po bëhet shenjtërimi i saj, është i rrethuar me njerëzit e kombit të cilit i takon nëna Terezë. I'm Japanese. In Japan, shumë njerëz në Japoni dinë dhe njohin nën Terezën. Mendoj se ju jeni njerëz të mirë dhe jam krenar që sot edhe kur po shëntrohet nën Tereza, jam para bustit të saj. Bër edhe një foto këtu. Kur të kthehem atje, do t'u tregoj për shqiptarët. A i thot se është këtu për të falenderuar për gjithçka që ka bërë ajo për njerëzimin. I just talked to my friends before few minutes. Pak minuta më parë isha duke u shpjeguar miqve të mi historinë nën Terezës. Unë di gjithçka rreth saj, gati gjithçka, dhe sot jam këtu për të falënderuar për gjithçka që bëri për njerëzit e varfër. Almost everything. Thot se emri i saj është një emër i madh për shqiptarinë. Bile thot se nëna Terezë është emri i dytë më me rëndësi kombëtare. Po mas Skënderbeu s'kemi njerëj më të madh. Mendoj. A i vjen nga vendi ku nëna Terezë kaloi pjesën më të madhe të jetës së saj, si ambasadore e vullnetit të mirë. A i ka edhe një mesazh për të gjithë njerëzimin. Mendoj se çdo qenie njerëzore do të duhej të ndiqte hapat e saj. Nëna Terezë është e njohur kudo në botë si një nga gratë më humaniste, e cila ndihmoi në shërimin e fëmijëve të sëmurë dhe atyre që kanë pasur nevojë për ndihmë.